Se ke më shumë kështu ti jemi në para thot. Po mirë, kjo është më e vogël. S'është puna kefalja. Është puna që kesh më vogël me fol. Po pra, po këtë po them, ç'është. Okej, aty po. Është ajo. Dgjoj, dgjoj Flori, nëse ti gjen kundërpërgjigjet ajo që ajo s'do, okay, them po bëj timen. Ku ça ke, e kupton? Se të shihni me zor se po të ndër njerëz. Po. Rëndësishme është ti po e shkon e para. A di ç'do thua? Po zgjat dorë. E mbajmë ç'do thua. E mbajmë. Para që të lajë mama. Ku ti apo ç'ku ti Andreçin? Hajde. Ha e mban mend? Po më po e mban mend. Po se mban mend. Ka për shumë që dhe të ke kalli 100%. Po, po, se pyti që pa. Sa thaja, po ke luna. Ja, tje, shtashu ka ike lozi. Ka iku ke lozi. Ka të rojtë së Flori nga nga jotë. Ku po mbajtë të kejtë. Ne e në kryshit, të taman, taman. Taman, fix. Unë kam në gjithë mund të rezitime, s'kam të zdi sësni. Të gjithë kishën fajtë djeri gëllë. Tani... Dje u po zinëgjirë. Dje ishte zinëgjirë a i mua betë. Ishte zinëgjirë, zëmër. Ishte zinëgjirë. Edhe ajo më rëzisës nga mënyra si i bërtit i Dionisi i asajtë. Diteos. Ti, po, e mbërtiti mu. Ti duhet kishë ndërryrë në fakt atje. Dhe duhet i kishë thënë Dionisit stop, se nuk ka fajt diteja. Duhet kishë ndërryrë, më dëgjë mua. Unë i thashë Dionisit mrena. Ti të gjërë që nuk me nuk e ku të bëjtë situatën atë momente. Para që të dilte, po Dionisit e kishë për gjënët të veta. Sa tua gravuam të gjithë që i bërtiti Dionisit ditez në erdi keqë. Po, në erdi keqë, vërtet. E, do le keqë ti se ku ishe i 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 ku Kus tamë? Ja futa kota, që si da vjen kështë këtë? E ke shumë kabim. Që më folin për veshën, së kuptoj që ka veshja ime. Ja, pas që ka vëtje shumë regu, me gjinsë shumë regu, ja. A përët mi që i zoti shpis? E be, ajtë me kam e lozin, dura djallin të mari djel. A përët mi që? Gjithmonë. Ajde me krushka ime, ajde. Ajde me krushka ime. Ajde me krushka, ajde, se do bëjmë bunkere, që asë do bëjmë. Kemi planet të më dha, do hapim puse uji. E qas do bëjdo mbjelli me brëda. Din nga kraoja. Din nga kraoja. Goca ka ardhë, u vdek shumë për të zë. O, t'je njëshe, jo, do të kam lozin në të një. Klasim ja, kemi ardhë bashkarisht, të gjithë bashkë. Keni ardhë shkes ju? Shkes, pa. Shkes. Ka të të të. Ua, këtu më mërët gojë, këtë pjesa këtu përfundimisht. Një me mezë ka që. Tani Rigelca ka kuptu di shka dhe... Unë tani armë, lozin kam sot, s'kam shishe ujë, më kuptu në shuqë. Mirë, po... Shishe në ujët nuk ta hodha ty. Ka problemi se ndodhë. Tok, nga nerve. Ka problem. Mija. Se kuptu i pse... Fone të ashtë që keni për të thamë. Gjitha e... I natë që në zorë ndaj meje, se kuptu që atë bona. Nuk e di. Sepse mua... Surprizja fare! Vajzat e reja që kërkojnë të ngatrojnë ujrat, ashtu si që ti kërkove të ngatrojnë, më ngrën nervat. Unë nuk kam ngatrua si gjë. Atere, di ashtu në rezultoj. Unë isha brënda me Dionisin, anë, si isha vetëm, dhe Dionisin mua fusa, që ke pse e mërzit, këshu, thash, ndodhi. Më pyëti, a ishte dite aty? Po, thash dhe u që doli jashtë. Thani, që faj kam unë? Se Dionisin ka problem me diteren. Shumë bukur, ti tani. Kur Dionisi po atakon të Ditean, qa bure ti? Ditea u kapë mu! Reflekto pak me ty. Ditea u kapë mu! U mendoj se nuk kemi ajo për të kapë mu! Reflekto pak! Po pra, reflektoj se Ditea u kapë mu dhe më tha që e kisha fajn unë. Dëgjo, nuk kemi ardhë për të zidhur qëfar do dhe dje. Ta hapim nga e para, si. Ta hapim nga e para. Kemi ardhë të thejmë dy fjallë për të shëshuar të... Ta një ideja, sa mund të shëshuar do para se dalim prime... Aty diskutuam që të shëshuar të bisej. Ti t'ja bësh halal, kjo të t'i bëj halal, gjërat dhe t'a mbyllim e kaq. Të zjemi. Ska lidhje me kërku. Ska ndërmon në prajmë të zjemi, nësi njëri se prajmë është prajmë. Po pra, se dhe t'i s'kjas mundësi. S'kjas mundësi. S'kjas mundësi me usjaru shumë, e kupton? Dhe kështu që nuk i lë për atjes është... A, ashtu, nuk të pikë, nëse ka mundësi, Rigelca i ka kuptu dy gjëra, ka artë e shëndoshtë, gravilla vëzitë, dhe diri... Që të shavon? Jo, jetë ti që filove.
Mirë. It's okay. S'ka që se kemi... Të më thonë për veshën, të më thonë për gjitha. Ka kamera. Gjo, po bra, falenderoj që ka kamera. Amore, nuk mendoj që nuk erdhëm për të zgjidhur çfarë u tha, se ato e dim gjithë çfarë është thënë, çfarë është thënë. Kemi ardhur për të thënë dy fjalë më të mëdha se kaq. Ne kemi qenë se të takon që jam më e vogël. Gabimi të gjithë, duke filluar që nga Alban, nga Albana, nga i Pietri, Roberti. Dionisi, Jesse. Ka shku zinxhir gjë. Ka shku zinxhir ajo gjë. Secili ka dashur me i rad vetë sipas shefit vet, a kupton? Edhe kush u ashtu në fund fare? Në fund fare. Jo nga unë që jam si më madhja sepse po më dukej shumtuar që po e ante Jesse dhe Ditea pa lidhje hiç, sepse kur Jesse pa lidhje. Jo, Jesse ka gabim, Elsa ka gabim. Po mirë, po i kal, dakord, ka gabim. Jesse ka gabim, në këtë rast ka gabim, nuk duhet ta. Dakord. Tani, gjëja ishte që mua më duk si duhet të intervenoja dje, sepse ti po rje urt mrapa ati, si kotele, dhe i po i bërtiste e Diteas. Ato e kishim me njëri tjetrin, nuk ishte puna ime. E kuptova, në kohë që në tavolin isha dhe unë dhe Qiljeta aty. Po, u kape me mutu më shamu. Ashtu i sistema gjënë ati? Ua, i na moj gjëve mbarneve, djeta është duke na Dionisi. Edhe pse e thoshën vetë përgjithshme, po e kisha me Diteën, ai pa diskutim, po që na futën në zemër, më na futën edhe neve. Ne u futëm brenda që të mbrojtëm ty, se ne në tavolin ishim. Për ç'a? Ndërkohë që ti tani po rie urt. Mbrapa Dionisit. Edhe kështu. I tha u mendoj që nuk e nxitim dot të bisedë, duke qenë që të gjithë kanë fajin e vet. Dhe u mendoj, duke qenë që ju të dyja ishit ajo. Pika kulmore, pika kulmore. Që u vu në fund fare me njëra tjetrën, mendoj se duhet t'i kërkoni, s'po them falje, po ja bëni hallall njëra tjetrës të paktën. Se nuk ka lidhje për faljen në këtë situatë, ka lidhje për t'ia bërë hallall njëra tjetrës për çdo gjë që keni thënë. Kaq, mendoj unë. Unë po të shaqë me Marianën, do ta kisha bërë. Do kisha ikur ke Marianën dhe kisha thënë bëj hallall, kërkoj falje, kërkoj ndjes, nuk e kisha me vërtet u llafe. Do ta bëj. Po ta bëra hallall, okay, po s'ta bëra. Elsa thot pjesën e vetë që ka për thosë, e ishtë është pak dhe më... Dhe i takon të bëj në këtë rast. Jo, unë nuk besoj që është gati për të bërë, kështu që besoj që kjo gjë do... Jo, unë thjesht du një qarim nga në ajote. Nuk do shashohet me konë. Unë nuk du që të vikë tu të themë Elsa të kërkoj në gjesë, pa e ditë se shku ishte problem jo. Unë po të themë të kërkoj shpallet u lëshundë, ti thoni njëra tjetrës, që se jeni bërë pishmar. Qili, mendoj që në momentin që mundohesh me shëshu diçka... Më falë, ti e bërë pishmar për fjallë që këtë ndjetë gjitha? Duhet tjetë një kuptim. Thu, unë duke një ure Elsa, mendoj që Elsa ndjetë shumë keqë për lafet që ka thënë ndja. Dhe pëse mundjetë shumë shumë në drejtë. Unë i kam thënë lafet si reagimi i agresionit tënë. Se se presja fare unë që të fillon të shishet dhe një ullurim nga 0 në 1000, ashtu si që ti bërë nga 0 në 1000 me gjesin. Që më përri kështu, përse ti qa do bëje në vëndin tim? Të të ullurisja unë ty papritur. Po ti e vazhdove, moj. Të pjedhja një shishet e këmët, kështu. Po, shishja ka qenë pastaj. Plateale, edhe të... Shishja ka qenë pastaj. Unë të pëthash një frazë. Ishte një konsekuenca. Që me konsekuenca? Ti më the vje këtu të kisha unë burri jashtë, unë nuk u visha si ti, nuk u bëja si ti. Që ka vesha ime? Me Jesin? Që ka vesha ime? Ti ke vajz vetë, unë ka kjo habitem. Ti do me mbroshe, ju me mësulmu mu për veshën, 2004-ën. Jo, kam kuptu shumë mirë. Se ke kuptuar sensin ti. Jo, se kam kuptu. Unë mendoj që ti e bore të madhe me Jesin dhe e bore të madhe me ato tjetrin për të rënë në sy, sepse ishe ndër dy të fundin në nominim dhe sot të kemi prajmin. Po, e ke gjetë, mo, bashkë aty e kam menjen, ke prajmin. Edhe po dola, edhe po dola, pa vështirë se s'do dalë sa është një sfide, unë e di shumë mirë se ku shë jam. Edhe po dola, nuk jam këtu për vdekje apo për jetë. Po dola, të shkoj ke familjerin dhe do gëzohëm. Nëse e pe në për klipe, nuk isha unë që kisha thënë për kjo për shëse rezikua. Imaginat ti që mendimi ke kryu ndaj meje që unë kam bëhë këtë gjë për votimet. Të premë të në darkë, të mendim si që ta thash dje në darkë. Të premë të në darkë për qëfar? Në prajimin e fundit. Po pra, për ku? Ku ishte problemi? Kur u konfrontove me Gloria. Po, a që më tha Gloria mu? Atere. Ha! Kush e nxori, klipi, kush ishte në klip të folkeq, unë apo Gloria? Shumë mirë, të dyja gabim. Kur ti ishte gabim. Gjipo, të shë që në zinuar dhe gjamu këto. Për pjesën e kamionistës, unë Glorias ja kam kërku falin. Kamionistës jam shumë atë. Jam shumë atë. E di kush është ti Grisel, Rigel, se di kush është zhuar si jam e madhe në të lagjëra? Êshtë të rishën diferente dhe mos të zjasë është fare.
Pra ideja që ti e bërë të madhe me Jessin, shkova ndë e bërë, ne në të qitë dhe mua më t'i gëllonë. Jessin nuk ja falë. Jessin e ka sulmur, nuk ka falë. Jessin nuk ja falë. Shko tek Jessin dhe sjaro me Jessin. Nuk kam interes të sjaro me Jessin. Po jo sot, më dje, kur ndonë. Zero. Po pra unë me Jessin e fola, jo më tha jetu ma shpif, zdu me t'pasë në ty. Ka, që vazhdo. Ajo ishte që ti ngrite volumet në salon, pa pritur dhe ne as e kuptuam pse si shenë të avullinës. Kusht i grite dhe volinës. Pra po të shëtë në Jessin mu ashtu, tipi im. Do t'a kësha rratë, do kësha dalë. Po mirë, po të mereshe me Jessin. Jo më pesa shë që si me tisha, po tisha dhe që të themu. Tisha kush doj, mua nuk më do të kush të kërruaj të vetë ty me atë. Moj ti zonjë, tash ti përmeru me Jessin. Tash ajo është gabim. Unë me Jessin e mbylla unë. A exagjeron të më te përsa aqë dhe ta mbylte me aqë Jessin, po. Po ti ishim në regull. Po ti vazhdove me Dionisin. Vazhdova u kapa me Jessin? Jo, vazhdove me Dionisin. Ani kjo thot që Dionisi e ka pyet vetë. Dionisi kishtë në vend tjetër. Po, pra po. Po fakti, kur doli Dionisi, kur doli bashkë Dionisi, të gjithu ati u dukë si kur të ashi erdi. Unë e dëgjova të bërti dhe dola. Pse nuk e të rojshë ti? Pse nuk thej që është do... Pritë më redion një se ishin dhe vajzat e tjera. Unë e thash, ishin gjitha ty. Thash Qiljeta, Elsa, Ditea... Dhe kështë të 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 vetë. Fakti që rinë denja, të kështë të mbrapa. E kështë në gjithë të njësën pas taj e qikë më... Ja pra ku dalin që gabimet janë zinxirë. Ma ku ta, gabimet janë zinxirë. Po, edhe kuindi ishte mirë që ti të kundërveje, kundërmeje. E, po kërkom logariko, të rigerësa. Imbe që se mi thanë Dionisi, do Dionis që bo, u kapë dhe muti. Jo, ma ti do t'i thanë Dionisi, tjo ta morë. Po, pra, se ti më thunë qoftë të se je inteligente dhe i vishë thanë zinxirë. Po, edhe kjo që bërë një më cilë më i mutë. Jo t'i kërkosh lëgari që pëse ka thënë të dje për mua. Dhe të thosh, t'i kam bërë halat, mi bëjt e ti halat që kam thënë. Janë të mbartur, o, Riketa, janë të mbartur. Në qofë të dumë të fillojmë nga fillimi një mardhënë e këtu brënda, mirë është që jemi në kohën e durë sot para primit, t'ja nisim dhe njërë nga e para. Nësë ju nuk do keni qasjet mirë dhe njërë, tjetës përsa i vazhdoni punë të tuaj. Mund të jemi bërë edhe rezil nga kratë tjetër. Po e pra, mos që jemi bërë këshu si juristët dhe betë ekipit. Juristët? Po e... Avokatët? Po e pra. Bajqësarët? Fiks. Ne duham të shofim mima se nuk ma në intereso fare për jashtë qatë duket qatë duket. Rëndësika mos kemi këtu... Qili, unë kam në gjithë mund të rezitime, s'kam bezdis asni, i kam të gjona që nuk duroj kur më preken. Kur shahem nga veshën, nga kjo? Ok, nësa po kuptoj dhe unë nuk është, Riketa nuk është gati që ta... Nuk jeni gati të pajtojni. Ja, nuk është gati. So, jo, unë thashtë nuk isha problem krushkën time, për krushka ime që ka shumë mirë, shumë regull. Krushka është mirë, është në regull gjithmonë. Nuk më duket që kërkoj ndjesë, ose më thana i gjokë. Kjo, akoma vazhdojnë me më sulmi. Ke ti tërkoj që kërkoj në logari, jo, Rigel. Ke ti tërkoj që kërkoj në logari dhe i thupë, se ti më thekë të më thekë, unë për të them, ikë dhe mos të thuaj të thash këto, të thash, ikë dhe thuaj, ti kam bërë allatë me bëja allatë, kaqë, mbylleshe. Momente që një njëri thotë o lafe, nuk zjatët ma si gjë në jetë. Edhe më hasmi që t'ka vratë, t'ka prepo, t'i thush. Pa, pa, pa. E kena mbyllë këtë punë? Jam pajtu gjakrat e familjeve që u kam fut kalemajt në dhesë, për pajtoj një dhe për 5 lafe më te për që keni thamë. Nuk ka asgjë të keq që ta lësh krenarinë me një anë dhe në një pikë. S'ka lidhje për krenarinë këtu tash. Të përulesh edhe të kërkosh ndjesë, edhe pavarësisht se si vazhdon të ekzistojë. Po, nëse do të heq. Për mendimin tim, ti çka ke dash, nëse ke pasur një sendim për të arritur, e ke arritur. Nëse ndjen gati, pastaj lëre bëjmë të tjetër, ku po të njëra tjetër, s'kemi pse të bëjmë lëndë mjetës. Sot ke pasur shumë të madhe, të kanë ardhur, të kanë përshëndetur me dron. Pra ti e ndjen veten që je mirë për sa i përket nëse do të ishte një lojë. Përsa i përket pasaj mardhënës me njëra tjetra, mirë do ishte ti sheshonit, sepse atje do bëhet më e madhe, atje nuk t'japin asë punësi me forë, do futën analistët. Nuk rjetë edhe pëshmënje me turiqka në përshpje me gjithë do lafe, nga kene mërzu të gjithë dje. Pra asë nuk është mirë. Pra asë nuk është mirë. Nuk mikrofoni. Gjasullo ja ima. Gjasullo? Gjasullo ima. Gjasullo të ashtë se i keni të ashtë diqa dinamika me qunat, si ngranojnë edhe duhet i eshti që ti sheshosh, ti ta kapës dhe ti tuash porime dhe se... Po, për e tërë dhe eshe i ca. E di se... Kë po ndronë qime se... Jo, zdo i një shumë atë në lafët të fundit, e di që ashtu, ajde këtu, të nëna. E di ku shumë lafët e pajtesës. Mi ka bo halal, ti kam bo halal, kaq. Ti kam bërë halal që thej jam një zero, s'kam bërë 30 karierë, zdi të këndoj, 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 ti kam bërë halal që jam zero, po kjo po e thot me një, po ja për të thej, ta kam bërë halal që më ke thonë që je një zero, ta kam bërë halal që ti në 2024 në akuma, ta kam bërë halal që më thej dola me robe banjë dhe kam dhe vajzë jashtë,
Ti do lamë robë banë. Ti më thëgjë më shëndosh, që vi këtu, që vi këtu më ngacmu çuna, që un kam ti kishë pas ti kam rënë. Është më vogël, më vogël. Po më zot më japi dorën. Jo, unë kërkoj ndjes vetëm sa është më. Jo, më të kam bajta dorën gjysmore, un ty dalë. Dorën gjysmore këtu në parë. 3 orë po ja mbante dorën këtu. O Çileta, të shih, mos mos mba edhe ti se më ma bë mu kërkoj falë se ti më këtë kështu, ti më thon ashtu, nuk ka nuk ka mënyrë. Nuk është mënyra e duhur. Po, thua ti ke thënë ti ke vënë për herun që. Ne për të pajtuar, për të zënë më tepër. Nesa ku qetësoheni e vazhdojmë bisedën. Tentacioni dështuar. Krushit, dash lojë rëm të. Zemra, kur vjet për ta lënë një gjë, nuk vjet për të gjetur pse ma thep së ta thash, po vjet për të thonë një fjallë e fundit që mbyllë çdo gjë. Unë erdha. Mishë, kishe problem të thoja më falj? Jo, nuk e kisha aty problem. Mund të thoshe një fjallë tjetër. Unë thjesht, nuk e kisha problemin për faljen. Nuk e kisha problemin për faljen. Nuk e kisha problemin për faljen. Doja, me sëru. Dëgjo Flori një sekund. Nuk më duke të dëgjo të tregoj diçka. Dëgjo të tregoj diçka. Ti ke shumë drejt. Ofendimi, se unë jam me ty në këtë rast, pak për shumë se sa me Elcën, po ofendimi që i ke bërë ti Elcës ditën e djeshme, në krahasim me ç'mund të ketë thënë ty, nëse do balancionim dy figura, për atë është më e madh. Pak rëndësi ka, edhe sikur ti thosh i ke flokët palare ofendimesh, nuk ka rëndësi niveli i ofendimit. Për Elcën është një ofendim duke qenë se ka dhënë është artiste, ka dhënë kontribut në jetën kulturore. Ish për tek sa është më e madh. Është 43 vjeç. Dakord, dakord, është një figurë niveli të lartë. Më kupton Flori? Pavarësisht se kush e ka gabimin, e kupton, dhe në këtë pikë, të takon pak më shumë. Dhe erdha. Okay. Po në momentin që mu më bën atë mënyrë, më bën kuptu që unë jam të bo sa me thonë. Po mirë më dhe ti sa me thonë e kështë bërë. Sa me thënë e kështë bërë. Se më shtu, unë du që kur të sërojë, du që të sërojë të fikë. Ashtë dy gjaj ka foli me mua, jo. Unë e di shumë që ta keqë është në dietë dhe e brënda vetës. Se unë atë nuk kam nevojë të flasë, më e mi vesh me së. Së kemi nevojë të shprejmë, asë gjë, kuptojmë një atjetërët me së. Do shaj mund dhe i qenë më kejsë, që mund ndihesh ti. Mos harro që ajo është nën që i ka rritur vajzën vetëm, është rritur dhe jetimë vetë pa nën. Çili, gjithsesi ka probleme të vetë. Okej. Dhe këto forca gjithmonë ka një lloj bariere përpara vetes, si ja vën. Nuk kam marrë këtu me sjell problemet e mia nga jashtë. Unë kam marrë këtu me shiu një eksperiencë, isha shumë e lumtur që kishte artista të mëdhej, që ishin fikse në grupin tim dhe ç'a më ndodh mua që sulmohem nga pikërisht ndo persona, për çfarë? Sepse Dionisi i bërte ditës? Është kulmi. Po pa, po Dionisi erdi i... A kapi do, Dionisi e Dionisi, unë jam unë. Dionisi, me ty nga mbrapa u duk si kur erdi një njëri i fryr. U isha i pashtë jo, të tashe e pashtë të ndërë. U ti ke përshu nga përshu nga fryrën Dionisi. Po mirë. Ta shë jo morë veshë nuk e pas ke fryrë, thjeshtë i ke qarë halë dhe të ka pytër Dionisi. Dionisi ka pas halë, dhe veta i ka pa unë këshallë të bjeti tesë dhe këshallë nga kjo, tha. A i se kështë fare halë nga i kështë halë të bjeti ditë tesë dhe, kështë e Po mirë, pra mirë, nuk po themi në që jetë jeni së atore. Së po themi në në asë gjë, gjithë gabimin tu e ka... Ajo thot... E di kushe ka gabimin tu, da themu kushe ka gabimin tu. Mu mërët ke që Dionisi bërti të ditez dhe më bërtet mu. Kim veshë si më mëllë me Dionisi në ditez. Qdo njëri gabimin duhet a gjejtë të gvetja e vetë. Okay. Unë e di që kam gabu që më hiku mendje dhe... Jo, jo, gabimi fillon që në momentin që ti nuk do të tolerosh asë i loj shakaja. Aty e prenë gjëllë i rrugë ti dhe nuk linë të asë lëgjë. Dhe nuk dëshë në zinëgjiri gjërë. Ku ishte shakaja? Po ku e di unë shaka që bëni ju me njëri tjetërin të gjithë? Me Robertin e me. Qiljeta njësi nga jo e Jessica. Shumë bukur, prej, Jessica, të shumë ziua, nuk e kështë bërti të ushtu gjithë dhe. Jessica ka një gjurë Robertin duke bërë shaka me ty dhe ti duke i pranu shaka dhe Robertin. Ti duke i Roberti, që në fillim i kam thonë, jam e fejuar. Okej, sa e ka bë batuta, unë si ja kam këtë fare. Po mirë, dakor, dhe nuk i vjet gjëra Robertit. Edhe nuk më ka bë vetëm mu. Po po, ja po gjithë ata që kanë qenë prezente. Po. E theksoj që ata kanë. Jesh tek kanë veç. Hajde pak këtu nga bluza, ti kishë të hajde çe këtu. Ku ti flet ti kështu? Më të pa më dhe herë, më fol kështu. Edhe një herë vetëm. Të gjithë bie në momentin që ti i flet seriozisht dikujt. Çfarë thotë? Jo Jesi, po. Edhe ishin prerë gjë, nuk ishin zjatë më tepër. Vetëm nga nisi e ku bitisja, kuptoa? Nisi andej bitisi ke Elsa dhe ke kjo, pa lidhje fare.